Horoskopi për ditën e shtunë, 26 shkurt, 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, e nisim me njëherë me shenjën e parë zodiakale në këtë rjetë koordinativ ujor, ku do të flasim në lidhje me dashin sepse do të kaloj momentet e për të këndshme. Mos të joni që t'ju vëjmë për para situatat, vetëm nëse do një të ruani fjellësin e duhur, do t'arini që t'ja dini të gjë. Mund të ketë diskutime me çiftet të cilat janë të reja tek sektori i shenjës të dashit, por mundohuni që t'jeni sa më fleksibël. Për ata të cilët janë vetëm, do t'jenë të detyruar të ndërpresin një njohje e nisur për disa kohësh dhe e cila ka marrë rrjedhën e gabuar. Sa i takon punës për dashin, gjatë kësaj të shtunë nuk do të mungoj mundësia për të realizuar një projekt për të cilin ju e keni shumë për zemër. Demi, ka ardhur momenti i duhur për t'ju përkushtuar ndjenjave dhe dashurisë, por detyrimet familjare ju thërasin dhe ai mos nuk duhet i lini pasdore sepse ka rëndësinë e saj në jetën tuaj. Megjithatë, mundohuni që të rregulloni një situatë sa më të shpejtë dhe ndërsa në botën profesionale dhe në punë do të kaloni çdo situatë me buzëqeshje dhe me shumë durim. Binjakët, takimet janë mjaft të favorshme për të lindurit e shenjës së binjakëve dhe kjo do të jetë një ditë ku do të bini kollaj dakord me disa njerëz të cilët ju rrethojnë. Ata të cilët janë vetëm do të kenë mundësi për njohje të reja dhe interesante. Në punë duhet të veproni me tepër diplomaci për të kaluar çdo vështirësi me kolegët dhe për të rivendosur harmoninë. Gaforia. Shumë nga të lindurit e kësaj shenje astrologjike do mund të shfaqen me ndjenja delikate ndaj personit të tyre të zemrës. Mos u dominoni nga këto ndjesi pasi mund të kompromentoni çdo gjë. Mundësitë e shumë të takimi parashikohen dhe për ata të cilët ndodhen vetëm. Në botën e tyre profesionale për shenjën e gafores do duhet t'i përkushtojeni më shumë për të siguruar disa fitime të dëshiruara. Luani. Parashikohet një ditë mjaft e favorshme për ndjenjën e luanëve ku kënaqësi do të merrni do të jenë maksimale në formën e duhur dhe të merituar, por nëse jeni vetëm parashikohen mundësi tepër të mira për të bërë një njohje interesante për shenjën zodiakale të luanit. Sa i takon botës profesionale për luanin, ka ardhur momenti për të investuar apo për të nisur një projekt të ri. Yjet kanë për t'u mbështetur të dashur luan. Virgjëresha. Dikimi i Merkurit nuk ka për t'u lejuar që të dialogoni në mënyrën që ju dëshironi, por megjithatë duhet të mësoni dhe të matni fjalët dhe gjykimet. Për ata të cilët janë vetëm nuk parashikohen angazhime serioze ndaj duhet të argëtoheni. Në punë, nëse jeni në kërkim të bashkëpunimeve të reja, Merkuri do të jetë tepër i favorshëm. Peshorja. Mund ta bëni këtë ditë të paharrueshme dhe të rini pranë natyrës që kanë vërtet nevojë për ju. Mos lini pasdore atë personi që ju vërtet e dëshironi apo ju do. Ata të cilët janë vetëm do të jenë mjaft tërheqës dhe do të kenë mundësi të shumta për të rënë në sy. Puna kërkon më shumë përqendrim, andaj mos merrni vendime të rëndësishme dhe reflektoni më mirë lidhur me çdo propozim të mundshëm për shenjën e peshores. Akrepi, dita nuk do të nisë as pak mirë, por do të jetë mbushur me tensione të papritura të cilat kanë të bëjnë për jetën në çift. Mendoni që të mos të humni durimin për një person i cili ka për t'u qetësuar. Ata të cilët janë vetëm, me shenjën e akrepit, do të jenë të mbushur me plot pasiguri. Do të keni mundësi për të bërë një zgjedhje të rëndësishme sa i takon botës suaj profesionale. Shigjetari. Ka ardhur momenti që të vendosni nëse lidhja juaj do të jetë e përfshirë me personin që meriton ta vazhdoj. Shkoni më mirë me zemrën tuaj aty ku ju dëshironi. Ata që janë vetëm do të kenë të mbushur kërkesa të cilat nuk do të bien dakord çdo tundimi. Në punë do të keni shumë avantazhe dhe do të përfshiheni në një projekt tepër interesant. Britsjapi. Nëse keni përjetuar një ndarje apo do të nisni një lidhje të re, tregoni të matur në mënyrë që të mos vuani sërish. Përpara se të besoni verbërisht, prisni pak. Ata të cilët ndodhen vetëm, do mund të gjejnë ngushëllim tek një njohje e re. Në botën profesionale, pra në punë për shenjën e Britsjapit, jeni në pritje për të përgjigjur çdo gjë që ju vjen, por po ju mundon kjo gjë.
Ujori, mos i besoni shumë njerëzve të cilët nuk ju respektojnë dhe nuk e mbajnë fjalën, dhe në dashuri do duhet të kërkoni që t'ju respektojnë dhe t'ju marrin kohë në konsiderat. Nëse jeni vetëm të dashur ujor, e ardhmja varet vetëm nga ju. Në punë do të keni mundësi tepër të shumta suksesi, por duhet të rrethojeni vetëm nga njerëz të besuar. Peshqit. Parashikohet një shtunë dinamike dhe interesante ku Venusi do të japë një ndikim tepër pozitiv në dashuri. Gjithashtu do të keni një pozicionim në çdo mjet që dëshironi. Ata të cilët janë vetëm do të kenë mundësi të shumta për të organizuar një moment intimiteti dhe për të bërë për vete një person tjetër. Të dashur Peshq, besojni intuitës tuaj në punë dhe në këtë mënyrë do të keni projekte të shkëlqyera.